Lidhja Demokratike e Kosovës ka një plan. Kjo parti po synon që me mbledhjen e 61 nënshkrimeve t'i bëjnë mocion mosbesimi qeverisë në krye me Ramush Haradinajn e kështu të shkohet në zgjedhje. Tek pas votimeve të reja në LDK thonë se do të mund të marrin përgjegjësi, sikur që është kryesimi i dialogut me Serbinë. LDK aty udhëheq këto procese, këtë proces të dialogut. Ne jemi të gatshëm ta bëjmë këtë, por duhet fillimisht të mandatohemi nga qytetarët. Pra duhet një proces i ri zgjedhor. Hoti e rikonfirmoi këtë qëndrim edhe të hënën kur bëri me dije se si subjekti më i madh opozitar e vunë në dieni edhe Haradinajn që të shtunën i shkojnë në takim kreut të LDK-s Isa Mustafa. Njëri nga pjesëmarrësit e bisedës LDK Haradinaj i tha Klan Kosovës se vetë kreu i qeverisë nuk është se ka kundërshtuar apo përkrahur idenë e mocionit. Të hënën Haradinaj nuk ishte në Kosovë për të dhënë publikisht qëndrimin e tij. Por në një rast kishte thënë se po deshi ta rrëzoj qeverinë. Opozita i ka votat e partisë së tij AK. Mirë, beshoj edhe na aleanca i vefim votat LDK-s edhe koalicionit qeverisë fa i vefim në shenë për zgjedhje. Politikologu Ramush Tahiri vlerëson se LDK-ja nuk do arri asnjërin nga këto qëllime edhe nëse mbahen zgjedhjet. Edhe LDK ka qenë pushtet edhe ja ka dhënë tjetër kujme edhe heq bisedimet edhe ka kriju koordinator në atë kohë me Blerim Shalën për me i përgatit dokumentet. Dhe me thonë, nuk kemi ndonjë përvoj të mirë me gjithë dëshirën e besimin për LDK-n që mund të ofron diçka ndryshe tash për tash. Ndërko pos idesë së mocionit Lidhja Demokratike po të hënën paralajmëroi se së shpejti e thret tryezën për mbyllëse diskutuese të gjitha partive parlamentare.